Mirë mbrëma të gjithëve, ata që po vinë për herë parë para ekranit. Ja ku erdhëm përsëri ata që na kanë ndjekur deri tani, ata që na kanë humbur, ky është Octa Podcast, apo dhe çdo prenë 20-30 në ekranin e Vision Plus, është një mënyrë e këshme për të përmbledhur javën me gjithë realitetin e saj. Kjo ka qenë një javë e zhurmshme, një javë e cila për isë të vërtetës është përzier me dhimbjen e asaj që ndodhi në Francë, dhe globalizmi e ka këtë efekt, mediatizimi i shoqërisë bëri që edhe në Shqipëri të vi ai terror që ndodhi atje, por gjithsesi fatmirësisht për vendin tonë, i cili për isë të vërtetës nuk ka pasur asnjëherë akte të tilla, dhe falenderojmë Zotin që s'na ka ndodhur, por u mor vendimi dhe masat nga ministri dhe drejtori i përgjithshëm i policisë Zoti Çako u mor vendimi që të rritet siguria në rrugët të Tiranës, të rritet siguria në objekte që mund të jenë shenjestrim ambasadat apo të gjithë në vendet publike ku ka aktivitet të tepërt. Madje do bëja një këshill atyre, të gjithë atyre idiotëve të cilët marrin telefon dhe bëjnë humor duke thënë që ka bomb këtu apo atje, është një lojë tërësisht e pavend, dhe tepër se idiotë nuk kam se çfarë them. Imagjinoni, atje mund të keni familjarët tuaj që panikojnë, kështu që lërini këto idiot lëqe. Mirë, po sigurisht që pasi vendimi merret atje në maj, direktivat shpërndahen. Ne nuk kemi vendosur të thrasim ministrin apo të thrasim drejtor policie, po të thrasim ata të cilët janë në përditshmëri në luftë me kërcënimin, me krimin, me padrejtësinë, me paligjshmërinë që ndodh. Kemi thritur tre persona të cilët punojnë tek shqiponjat, janë policë dhe janë Ferit Saliasi, Ermelinda Mako dhe Fation Bare. I presim Eduard Rokitja. A, këto uniformat e reja janë pa pare, kam shumë qëtë. Si e? Mere. Si jeni? Mirë? Duke di kam shumë qëtë të uniformat e reja. Dhe më thëtë, duke mi... Duke pas ka qëmë problemi tek policët, pas ka qenë problemi të uniformat. Se tani duke një fix si policë gjerman, amerikan, në më thëmë, jeni gogjakshu. E? Apo kam gabim. Ta e bëndje sin që je... Po, më duke dhe ashtu, po është një uniform që gradualisht ne mësua me këtë uniform, edhe komunitetit dhe njështë dhe thjeshtë. Jo, e kam fjallën që më për para shmëropa sigur kanë qenë të varë, pra policët ta një keni të jetë më prezent. Po, është vërtet, është një uniform që ka pak më shumë prezent. Dhe kjo është shumë rëndësishme, dhe për impaktin... Absolutisht, po. I keni marë mas, dhe më thënë, pas asaj që dodi në Francë, e shpërndar në zingjirin tuaj, dhe themi vendimi për të pajisur me më shumë armatim, për të qenë më vigilent, qëfar masash konkrete ka? Pa tjetër që janë disa masa, përshka këtë të gjendës që ndodhemi. Si çdo policie europiane, edhe ne kemi marrë masa tonë, kuptohet si pas një plani masash që ka arë nga lartë, nga Sipër. Kemi masa në kuptimin e patrullimit më të shpesh, më të vazhdushëm. E kemi karuar në gadishmëri, çdo të thotë, do më thënë, gadishmëria specifikohet në një përgjësi më të lartë në kryen e shërbimit, një gadishmëri në marrën e informacioneve, në shkuarën sa më shpejt, në vlerësimin e çdo informacioni, sa do i thjeshtë që duket, në kontrolën e mjeteve të personave ndryshëm, do më dhënë në thjeshtë në përgjësin e një informacioni që duhet vlerësuar edhe që ne bëjmë çdo ditë. Patrullimet janë shtuar apo janë po aq sa kanë qenë? Janë shtuar? Patrullimet janë shtuar, pasi në gjendit zakonshme skuadra shqipëria është ndarë në 4 grupe, dhe në gjatë gjendit së gatishmërisë shtohet orari punës, kështu që edhe grupet bashkohemi, mund të shkrihet një grup të ndajmë në 3 skuadra, ose 2 me 2, dhe nuk punojmë 8 orë, por punojmë më gjatë. Po, ju vetë do pajiseni me kalashnikov me... Po, o, i kemi me armat. Jo, tani, këto janë ekstra kur vendoset kjo mas, si funksionon? Po, gjatë që vinë motoristët, që kemi uniformën e kuqe në gjes, kemi armë MP5-ën. Edhe mund t'i majmë gjithmonë, sa herë dalim shërbim, pajisemi me armët, me... Keni urdhër për shumë nësë ndodhe një situatë të qëlloni pa paralajmërim? Shi, urdhi specifikohet në rastet veçanta, por ne në rastet se konstatojmë një person që ka rizikshmëri shoqërore, që është faqapur atë, në t'i marrë jetë një personi apo në një pa tjetër që në tila kushte. Keni pasur indicje gjatë patrullimit për njërës cilët mund t'kenë për element terrorist? Apo është për te jush ajo, kalon në... Shë janë disa... Apo së tregojnë. Dë më dhënë që janë vërtet disa persona që ndiqen nga organet tjera, dë më dhënë, më të specializuara, që mbajnë në vëzhgjimin, në kontrol, elementë tjilë.
Mund ta shpjegojmë pak në çfarë kushesh jeni ju të legjitimuar apo që mund të qelloni? Kush janë? Kur është rrezikshmëria e lartë kur personi shfaqur veprime terroriste ose veprime që mund të kërcënojnë jetën e një apo disa personave në një ambient publik që është i frekuentuar nga shumë njerëz, shkur domethënë rrezikohet jeta e shumë personave dhe siguria e rend publik domethënë është tepër e rrezikuar. Ju personalisht ju ka ndodhur ndonjëherë të qelloni? Të jeni në situatë? Po patjetër ka qelluar domethënë disa raste, por jo është zgjedhur përfundimisht domethënë personat në kafshë. Pa, po absolutisht. Unë kam qelluar vetëm në poligon. vetëm në poligon. A po e ke imagjinuar ndonjëherë se duke parë filma dhe është ai perceptimi që shpeshherë bëhet analiza, po sikur të ndodhe mu në këtë situatë. Ti ke vendosur të bësh një punë e cila për te rrogës ka dhe një vokacion. Do më thënë, jo çdo kush të shiron të bëhet policë. Dakor, është një punë, t'jep një rrogë etjere etjere, por përveç saj rrezikshmëria është e lartë, sido që t'jetë, sepse e në përballje me krimin, e ke menduar në një që ti mund të gjithë në situatë dhe pavarësisht është kusht është apo çfarë ka bërë, ti jesh detyruar të qëllosh duke i marrë jetën apo duke plagosur dikë përballë. E kam menduar që në momentin që kam aplikuar tek akademia. Dhe përderisa jam këtu, do thotë që je aq trime për ta bërë. Ka kaluar me sukses. Ju bëni trajnime për këtë pjesë? Po. Po, përdon edhe poligonet. Kemi edhe pjesa psikologjike. Ti vetë po. Je gjendur në një situatë të tillë ndonjëherë? Për moment deri tani akoma, fatmirësisht jo. Fatmirësisht jo, po shpresojmë që mos të kemi edhe situata të tilla. Absolutisht, askujt nuk ja urojmë. Në përditshmërinë tuaj merrni, ju jeni pjesë e mbikëqyrjes apo ato janë të elementë? Janë organe të tjera. Janë të organeve të tjera. Keni listë të personave të cilët mund të jenë të lidhur me terrorizmin ekstrem? E kjo listë, si që thashë më përpara, janë organizatë tjera që e kanë atë listë. Ne thjesht, në rase kërkojnë ndihmë shërbime tjera për të neutralizuar, për të kapur, për të rrethuar një vend të caktuar, një lokal apo një banesë, patjetër që ne jemi mbështetur të tyre. E qartë. Dalim pak te puna juaj e përditshme. Ju patrulloni qytetin e Tiranës. Në fund javë ka patrullim të shtuar, për hir të faktit që është jeta e natës ka potencial më shumë. Duke u dhimbse fakti që keni gjetur pika strategjike dhe ndaloni njerëzit i bëni testet e alkoolit, shoqëroni shumë në polici. Ë? Po. Apo do vini, është vendosur kultura e të marrurit taksi të njerëzve? Se sot është dhe e prepte, ju pasaj jam i bindur që do filloj krasitja sërish. Është vendosur shumë sepse në të shkuan kemi pasur shumë problematika në fushën aksidenteve çarkullimit rrugor. Kemi shumë njerëz konstatojmë, domethënë që sapo vjen edhe njerëz po ndërgjësohen, domethënë ka shumë persona apo individ caktuar që marrin taksi, shkojnë konform rregullave. Keni arritur ndërgjësimin, a? Nuk është se mund të themi e kemi arritur, por një masë e madhe, them se po. Ka ndodhur ndonjëherë që ti falni, domethënë e di që mund të ngjaj pak kështu dhe ndoshta se thuash, po ti falni për ku dëgjojmë, për rrethana caktuara. Ka të paktën nga ekspertët e qarkullimit rrugor, që janë kolegët tan, ka disa raste kur drejtuesi i mjetit konsumon një sasi shumë të vogël alkooli, por ka varet nga distanca kohore kur e ka konsumuar. Dhe në qoftë se është në masën, për shembull 0.5, nuk lejohet, dhe ai është 0.51. Sillet mirë, kërkon falje, thotë që po e parkoi makinën këtu dhe po e marr një taksi. Ka pas raste që po, unë personalisht po. Jep në motor. Po. Do të thënë, ju përgjithsisht jeni më të shpejtët. Shkoni. Po në gatishmërinë na jep edhe salla Eclipse. Ku jemi motoristët, afrohemi më shpejt, pastaj presim edhe patrullat mbështetëse. Ka pasur cili ka qenë rasti më i vështirë, me cilin je përballur gjatë patrullimit? Pra, më të vështirë nuk ta përcaktoj se pak a shumë situata aty ka konflikte. Mund të kenë edhe së shëton vetëm arma, po edhe... Po ka dhe fizike? Fizike, edhe sende të forta. Ju kanë goditur në njerë ju personalisht? Në pam një video për para të sa ditve që aji kundra vajsi godiste policin. Jo, në personalisht ma jo... Që të godatë ishtë të ditë? Që godatë ishtë të ditë? Godatë ishtë të ditë? Mirë, cilat janë kundravajtjet, do dhe cilat janë rastet më të shpeshta me të cilat haseni? Në rastet e problematikës përsa i përket
drogës, të veprave të ndryshme penale, dhunës familjare, vjedhjeve, largimeve nga vendi i ngjarjes, ka personave që mbajnë armë, lokaleve të ndryshme që frekuentohet drogë, domethënë në raste. Dalim tek këto lokaleve. Nuk është neve madje ne bashkëpunimi ju juve keni xhiruar dhe i kemi transmetuar. Nuk është cënimi jetës private që ti hyn atje i prish festën atyre njerëzve. Nuk duhet të kesh mandat kontroli apo ku dëgjojnë që të shkosh në një lokal bësh bastise se i cënon biznesin. Absolutisht nuk mendoj kështu sepse ne domethënë jemi përpara një informacioni tepër të besueshëm. Aq më tepër ka dhe individ të veçantë që nisin direkt nga klient lokali, që nisin përmjet komisariat digital. Që klientë ndryshme ati lokali frekuentojnë drogë, apo ka kemi hasë edhe disa lokale të tjera, ku personajët, do më thonë, individ caktuar, prostituojnë apo kryen veprat ndryshme penale, ato janë kapur në flagrancë, edhe është fillim një procedure që pas ligjet nga oficerët policisë dhe ky material, po të kalon në rastet kur ju nuk keni, do më thonë, informacioni ka qenë i gabuar. Informacioni i gabuar, ne drejt dhe shi, do më thonë, nuk ju ka ndodhur asnjëherë? Pa tjetër që mund të ndodhi, nuk është puna se nuk në ka ndodhi, por çdo informacion, aq më tepër në këtë kohë duhet vlerësuar dhe duhet shkuar deri në fund. Kuptohet. Komisariati Digital, vazhdon me të njëjtin intensitet? Pa. Apo ka rënë? Pa, jo, vazhdon me të njëjtin intensitet. Ne kemi pasur shumë produktivitet nga Komisariati Digital. Në Shqipëri më përpara, themi, pas 90-s konsideroj gjuhesh e spion, 80 lekësh, ndërkohë që është një kulturë perëndimore, në Gjermani, në Zvicër, praktikisht... Në sarojmë kohën që jetëmë, do më thënë, gjdo informacion nga publiku, nga komuniteti, është tepër i vyrë, tepër i vlefshëm. Po pra, dhe ka ndryshuar ky trend, janë shqiptarët më të ndjeshëm për të treguar? Sot mund të quajmë bashkëpunim mes komunitetit dhe policisë. Nuk mund të quajmë spionazh. Kemi pas shumë me komunitetin. Edhe na kanë ndihmuar me informacione, edhe jemi qëndruar pranë, kemi qenë gatishmëri. Kemi pas raste për shkak të caktuar që në X lokal ndodhen dy persona kërkim. Që informacioni është ka arritur deri këtu. Po patjetër që japin vetë dhe kaq informacione kaq. Po klient lokali që filan lokal është X person kërkim. Ka shku patrulla shqiptare, ka bërë rrethim lokalit edhe ka arritur të kapi person shoqëror. Si shmanget se ju, kam përshtypjen, keni dhe informacionin e dur, si shmanget frika se mos i cënohet anonimati personit? Absolutisht. Ok, po e dërgoj këtë foton, po kush e di më del emrin e së pastaj? Absolutisht, asnjëherë nuk ka bërë, do të thonë, që dalë anonimati. Për këto gjëra janë gjëra që kanë kaluar pa asnjë lloj problemi. Edhe është arritur rezultati i kërkuar në anën jonë. Vazhdon të jetë, tashmë është një realitet i pranueshëm që policia ka në pjesën e tyre, në pjesën e tyre femra. Sa është raporti? Sa ka shkuar? Se jeni bërë shumë. Ne. Sa herë që vjen një emision, më vjen gjithmonë një gocë e bukur. Sa vjen edhe zbukurojnë. Si shpjegohet? Më bëni duart rokitë ju se. Te mus nuk e ki duart rokitës. Vazhdo, është më e thjeshtë. Unë ka marrë personazhe të ndryshëm, policë e femra dhe, të ndryshme dhe sa vjen edhe thuhet është më e thjeshtë. Po, është më e thjeshtë sepse ka qenë diferenca shumë e madhe mes policeve femra. Kanë qenë shumë të pakta në polici, por nevoja është shumë e madhe, akoma ka nevojë për në strukturat të ndryshme. Në grupin tim vetëm unë jam femër. Edhe ka me shu jam? Janë 14 jemi gjithsej. 14 në një raporti, po pse kështu? Është teknisia e kësaj, mësi dhe tjera në shumë. Është koincident, ka vëndë tjera ku ka? Ka në një që janë ma afer barazis, apo ja, akoma? Është vështirë. Është normale, normale. Po, gjithse si është rritur se tepën. Dalim pak tek përgjithshmëria e punës. Çfarë ju ndodh kur hasni në këta tipat që në zhargon që edhe fort, kur ju dalim të fort për para? Për shumë, e ka të bencin më lë nga këto së lë të të lë fë? Ska më këshu? Ska më të fort është. Thua? Ja, ja, absolutisht, ja. Vërte? Mund të pretendoj të ketë, po në qofë se ndodhë me para një vepër penale, çdo njeri për ne do më dhe është njësoj si gjithë tjerë. Jo, për ju mund tjetë, po a i nuk ju ka më... Kuftoj, brenda rrugëve, brenda komunikimit me etik pa... Dakor, dakor, kur ai thot x, x e të bëj këtë, x e bëj atë, ha? Jo ashtu. Ja. Jo ashtu, keq ashtu, ha? Keq ashtu, ha? Jo ashtu, s'ka më ashtu. Nuk ka më kështu, dhe më thënë, realisht nuk ka më... Jo, pak në qofë se ne ndodhemi para një problemi tjilë, gjithmonë, dhe më thënë, ne jemi brenda forcës ligjit, nuk është se e kalojmë, dhe më
Jo, po, dakor, dhe më përpara nuk është se ligji po i njëjtë është, po ka qenë perceptimi që nëse është dikush i fort, polici e bën një suqore dhe e lë se nuk do të ketë konflikt personal. Jo me ty, ti. Se ti, po. Po, për shembull, të ka ndodhur që të kesh ndaluar gazetar, njerëz të medias, persona publik. Se shumë interesante kjo, si silleni me ta, ku kanë mund të kenë bërë një gabim të vogël. Po, kam ka qelluar që të ndaloj edhe gazetar, edhe këngëtar, edhe deputet. A prit me deputetët e kap sektor më vete. Te këta këngëtarët, gazetarët, çfarë ke bërë? Po, si janë sjellën, e kanë përdorur atë pozicionin që ne të, me mua personalisht nuk kam pasur problem, ndoshta shohin edhe femër edhe etika e etika. E kanë pranuar dëni atë ku dëgjoj, çfarë gjoba? Unë jam afruar, e kam përshëndetur prezantimi policia e shtetit, ke bërë këtë shkeli, do marrësh këtë mas. E kam parë. Më ka përshëndetur, kam përshëndetur, është vënë masa, po, i kam dhënë. Po, që nga qytetar model, t'ja themi emrin, kush me këtë ka ndodhur? Më ka ndodhur me ta themi. Po thuaj, s'ka problem, se derisa e sjell mirë del në personal. Përball me Adidasin në mësim shir me vajzën e Rita Latit. Roza e streguar, bravo Roza, ja një duart ortike. E ka mamin e mirë Roza, e ka edukuar. Më ka ndodhur gjithashtu edhe me një deputete tjetër, Eliza Spiropali. Më falë, se kjo është kryesë lajt. Elisa ka pranuar kundravajtjen? Po. Nuk ka thënë që ojë, diti ku shë jam unë, unë jam PS, si shefja e tatimeve, Edoganave, e preferuara Ramës. Tek rruga Ibrahim Rugova për balë Tajvanit. Bravo, Elisa! Kurime? Bravo, Elisa! Po tjetër? Këto janë... Po, me këta që thonë, që dëgjoj se unë kam filanin, ose jam shoku saj mirit. Ishtë, nuk kam. Të ka ardhe të drejtë, nuk ka ardhe asë njerë një telefonat që të thotë që falja turit se është mikë. Gjerat vogla, ja? Ja pak kalu me këto, ja shmore. Edhe këto janë të kaluara? Do më dhere, kemi arritur të nivellin e... Po së shmën tur që kemi arritur, po janë pak shumë të rada. Me vërte, nuk nodhin më? Absolutisht. Direkt të qohen për procedim dhe më të mbëjt dokumentat. Maksimumi që nuk i eqë patentën, po i vë një gjopë 50.000 lekë. Sa e vështirë është të edukosh shqiptarët? Në sensin që neve nga një pakultur totale mbas 90-s, tashmë jemi në 2015-ën dhe më pëlqen kjo që thua është e kaluar, po është e vështirë të edukosh? Është e vështirë sepse ne nga natyra mbas jemi edhe një qikë popullë rebel në kuptimi që kërkojmë drejtësia, kërkojmë rregulla, po kur vjen puna që ti zbatojmë vetë, është pak e vështirë. Megjithatë, kohët kanë ndryshuar edhe nuk është ma i nivel perceptimit e njerëzit. Është më e thjesht, është bërë pak më e thjesht puna juaj. Pak më e thjesht, absolutisht. U miratua kaloi kodi etik i policisë së shtetit. Nëse ju ka ardhur apo keni informacionin e plot, dhe ajo që tha ambasadori se shumë gjë e mirë tha, ky kod ta nëse nuk konsultohet me punonjësit e policisë atë nuk ka vlerë. Çfarë ka ky kod që nuk ka qenë më parë? Jeni në dieni? Kodi etikës normalisht është miratuar dhe ka sancionon disa regla komunikimi të më dhënë që më përpara në basë nuk ishin përcaktuara. Tuajat në raport me qytetarin? Në raport me qytetarin, si dhe detyri, për jo vetë me qytetarin. E pra? Për çfarë do lloj, sepse një qytetar nga në ajo më konsiderohet edhe një person që paraqet një vepër penale apo ka një rrezikshmëri. Edhe ai ka drejtat e veta, respektohet si gjithë tjerë. Është policia e shtetit më e mbrojtur tani? Dhe më thënë, se tash e nisa duke thënë që se zanat i vështirë, pavarësi se ju anate moheni, sepse në Shqipëri gjogjë politizohet, po ndjeni më të mbrojtur me kalimin e viteve? Po sepse, dhe më thënë... Se nese pas nese, njemi jemi vëndi vogël, ti ke ndaluar shumë njerës, mund t'i kesh bërë dëmë, mund t'i kesh cënuar në parishpërin e tyre, po ata kështë ndërtuar një biznes brënda parishpërisë. Ndjeni të friksuar që ti mund të zhvishesh nga gradat apo ku dëgjon dhe mos thjesht njëri zakonshëm dhe stëmbron njëri? Nuk besoj se... Jo ti personalisht, të flasë të tërsi. Jo, më dhëmë, po. Këtë janë gjëra që ne, dhe më dhëmë, gjithmonë punën tonë nuk është puna se do bëjmë brapa se mund të rriqemi diku, mund të nëdhë. Këtë janë gjëra që ne thjesht bëjmë punën tonë edhe... E kemi marri su për si vërë kërë. Zoja dhe Zutri, janë Shqiponjat, pjesë e policisë e shtetit dhe janë në... Duke sikur i ka veshur Armani, më pëlqen shumë këto uniformat e jashtë, japin atë ndjesinë e shtetit, ishte kënaqësi shumë e madhe që u kisha në emision. Dhe faleminderit. Po dorë këtë jeste ekip. Unë nuk do grinde me ty, sido që të jetë do vi kudo të më çosh ti. Në çdo